Qeveria Komunale e Ferizajt pas analizave të bëra dhe propozimeve të marra edhe nga dëgjimet bugjetore me qytetarët, ka përgatitur bugjetin për vitin 2020. Këtë dokument, si pas afatit ligjor, Drejtoria e Drejtorisë së Financave, Sebahate Ajeti Sadiku, ja ka dorëzuar sot kryesuesës së kuvendit të komunës së Ferizajt, Kristina Gashi Bityqit, që në seancën e radhës ta aprovohet nga antarët e kuvendit. Bugjeti prej 36.023.634 euro për komunën e Ferizajt për vitin 2020, është buxhet zhvillimor i bazuar krejtësisht në rritjen e shërbimeve dhe cilësisë të jetës së qytetarëve. Ndër projektet kapitale në kuadër të këtij buxheti janë përfshirë edhe një numër projektesh unike që pritet të realizohen për herë të parë në territorin e Ferizajt. Këto risi dhe projeksione buxhetore rrisin cilësinë e jetës së ferizajasve duke e kthyer komunën e Ferizajt drejt orientimeve strategjike investimore për vitin 2020, thuhet në komunikatën e lëshuar nga komuna e Ferizajt me rastin e përgatitjes së dokumentit të buxhetit.